Teqeja baba Rexhebit njofton se organizon darkën e Kurban Bajramit ditën e shtunë me 9 korrik duke filluar nga ora 4 pasdite. Kjo është një ngjarje e rëndësishme për të qenë të gjithë së bashku. Kur të mbrini, ju lutem e vizitoni së pari turben e baba Rexhebit. Darka do të sponsorizohet nga familja Koçiu nga Wisconsin. Donacionet $50 për person për fëmijët nën 5 vjeç falas. Të gjitha dhurimet e mbledhura në darkë do të shkojnë për fondin e teqes. Të gjithë të interesuarit për detaje të dërgojnë një tekst në numrin 734-287-3646. Gëzuar Bajramin!